Komiteti i ekspertëve lehtësoi masat shtrënguese për luftën ndaj përhapjes ndaj koronavirusit, janë udhëzuar disa ndryshime siç ndoqëm në këtë material informativ, mbi cilat ne do të flasim në një komunikim të drejtë për drejtë me zonjën Albana Fico, drejtoreshën e Institutit të Shëndetit Publik. Zonja Fico, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi në komunikim bashkë. Faleminderit për ftesën. Lehtësohen masat për cilat kishte një pritshmëri prej kohësh. Çfarë u mor parasysh? Atëre, e pare punës unë besoj që një pjesë e personave kishe një, sidomos të rinj, kishe një pritshmëri për të shkuar për te i masave të marrë sot. Po, duhet kemi parasysh që indikatorët epidemiologjik, numri vaksinimeve në rritje, fakti që ne i kemi nxjerrë jashtë loje, në thonjë za disa fasha moshore të cilat tashmë janë të vaksinuare dhe janë përkatësisht ata që i takojnë edhe grup moshave 60-75 plus që kanë dhe më shumë smundje bashkë shoqëruse, fakti që është ulur numri i vdekjeve, e dy ditë të rjesht, ne nuk kemi pasur të tilla nga COVID-19, fakti që ka një kozgjatë për rreth 6 javësh, që ka një qëndrueshmëri të këtyre indikatorve, dhe sidomos fakti që punonjësit shëndetësor kanë një nuk kanë raportuar për infekcione nga COVID-19 në grupin e tyre dhe kanë një mbulesë vaksinale, na bën ne që të marim dhe të shikojmë zbutjen, lehtësimin e këtyre masave. Por, nga ana tjetër, është kjo gjë do duhet të bëhet gradualisht. Dhe, si që thash, mund të ketë të rinj që pritën ora policore të ishte më tejtë, kishte hapje klube natë, por nuk mund të shkojmë kaq shpejt sepse e rëndësishme është që të shkojmë me hapat sigurt. E kemi bërë që në fillimin e pandemisë, nuk mund mos themi pse jo dhe me krenari për faktin që Shqipëria përveç e mbylljes së parë, ku mbyllën shumë vende ose totali vendeve të kësaj bote të prekura nga koronavirusi, nuk ka pasur shkarje drastike në të shkuarën, që do të thotë, ne kemi hecur gradualisht, kemi monitoruar dhe kemi shkuar për para. Jemi në avantaj, nuk duhet a kthejmë në një disavantaj. Zonja Fico, na shuan një kuriozitet, çfarë ndodhi me atë frikën që kishim për periudhën e Pashkëve, për fushatën elektorale dhe për festën e Fitër Bajramit? Pra ishin tre njëra pas tjetrës situata, duke filluar me fushatën elektorale, ku dëgjonim zotin Brataj, her pas here që thoshte po shtohen rastet në zonat rurale, sidomos. Pra, çfarë ndodhi? Pse nuk kërcyen shifrat? Okej, e pare punës, nuk kemi në të njëjtën situatë që kemi qenë më përpara. Kemi një komponent shumë të fuqishëm që është vaksinimi dhe mos harojmë që kemi dhe një seri masash të cilat me këmbgulje kanë qenë aty. Së dyti, ato shifra për cilat ka folur doktor Brataj nuk është se nuk kanë ndodhur. Për shembull, në analizën që ne bëm sot, ke disa bashki, si që është Vau Ideja, si që është Mati, të cilat ka rritje të numrave. Pra nuk është e vërtet, po në total efekti është holuar. Dhe pa diskutim, ne askush nga ne, dhe jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë, nuk mund të bëj parashikuesin perfekt. Dhe kjo pandemi, më shumë se çdo gjë tjetër, ka treguar që projeksionet duhet ti marrësh për aq sa ato të shërbejnë. Kështu që në këtë pikë unë e para më gëzuar që nuk u përkthye keq, por unë i di arsyet pse nuk u përkthye keq. Spari kemi masa të cilat janë implementuar ndjekur hapasapi, qytetarët që kanë bashkëpunuar shumë herë më tepër. Ju e mbani mend kur ne flistim për vendosjen e maskave, ne kishim një lloj reaksioni. Ndërkohë erdi një moment që qytetarët, si thua, e brëndësuan nevojën e përdorimit të tyre. Fillimi i vaksinimit, fakti që sot ne jemi në 21% mbulesë vaksinale dhe grupet e rëndësishme, siç janë mjekët, nuk kanë infeksione të raportuara. Moshat të caktuara, të cilat po i shpëtojnë dhëmbëve të përkeqësimit të smundjeve të tyre bashkëshoqëruese, janë të gjithë komponentë të cilët kanë sjellë në ditën e sotme. Janë 775 raste, më duhet të shohë raportin zyrtar, aktive me koronavirus. Aktive. Pra, çfarë rreziku realisht paraqesin? Pra, kanë potencial për të kthyer në vatra të ndryshme, kudo ku ndodhen në zona të vendit? Pra, duhet jemi të lehtësuar sepse janë vetëm pak raste, apo kanë përcjellin vërtet një rrezik real?
Shikoj, 775 raste janë 29 për 100.000 banor. Pra, teorikisht nuk është një numër që të frikson. Të mos harrojmë, ne kemi thënë gjithmonë që shumica e rasteve janë vatra familjare. Shumë vështirë të thuash që ky grupim prej 775 vete nuk është i minë me sahat, por në përgjithësi janë vatra familjare. Dhe të mos harrojmë që edhe vatra si që janë fasonerit, për shembull, ne i kemi adresuar shumë shumë shpejt. Po ajo që ne nuk duhet të bëjmë është të kthejmë kokën nga ana tjetër dhe të themi erdhën pushimet verore dhe Covidi na la një herë mirë, sepse nuk është çështja vetëm 775 rasteve që krahasuar me një periudhë shumë të gjatë, është tashmë në kufi shumë mirë të menaxhueshëm, por është fakti që ne duhet të jemi dhe të përpiqemi që të kuptojnë që stina e verës përveç se Covid ka smundje të tjera që janë sezonale, të tipit viral ose bakterial, ne nuk duhet të harojmë dhe bile duhet i kthehemi pothuajse me egoizëm faktit që në Shqipëri dhe në botë nuk ekziston vetëm Covidi, ka smundje kardiovaskulare, ka tumorale, ka aksidente, ka smundje pulmonare të cilat marrin jetë njerëzish. Pra, unë besoj që e gjithë kjo histori e Covidit po fillon të zbehet, por ne harojmë që ky është në kuadrin e një sëmundshmërie të popullatës e cila duhet të vazhdojë të adresohet. Dhe duke qenë se janë vatra familjare, dy gjëra nuk duhet të ndodhin. Një person që dyshon për shenjat e COVID-19-s, edhe pse është në sezonin e verës dhe shpesh mund të imitojnë infeksionet e le të themi e periudhës, mund të imitohen nga COVID-in duhet ta përjashtojmë. Së dyti, pas qaruar çështjen e COVID, nuk duhet të dalë, duhet bërë testimet, duhet punuar për çështjen e kontakteve dhe mbi të gjitha, nëse ka problematika të cilat kanë të bëjnë me emergjencë, duhet përdorur shërbimi shëndetësor 127-a. Pra, e thënë qartë dhe thjesht, 775 raste nuk janë shumë, por nëse ti kthen syt nga ana tjetër, pa diskutim dhe në sfondin një sëmundshmërie tjetër, relaksimit psikoemocional të njerëzve mund të krijojë një problematikë. Dhe kjo është arsyeja që ne nuk erdhëm për të hequr, le të themi, orën policore, nuk jemi gati për ta hequr orën policore. Situata është mirë e shpjegueshme, por shumë komplekse. Është përgjegjësia e autoriteteve shëndetësore që të përkujdesen për këtë çështje. COVID-19 ka sjellë të situatë, po e quajmë pozitive, sepse gradualisht kemi ardhur në përmirësim, se shifrat në fundit janë kokëforta, dhe duke ju referuar raportit zyrtar, sot është dita e dytë, radhazi, pa humbje jete. Pra, të sjellim një rast nga i cili u hodhën syt e gjithë botës, zonja Fico, nga Wuhani, kur shkuan drejt shifrës zero, filluan fishekzjarret atje. Duhet bëjmë dhe ne të njëjtën gjë? Po unë besoj që vendimi sot i komitetit teknik i diskutuar më gjërë me specialistët e fushave përkatëse tregoj që ne nuk jemi gati për fishekzjarre, sepse edhe eksperienca si të Wuhanit të kujtojnë që duhet të bësh hapa të vegjël, por të matur. E qartë. Ka ndërkohë rritje të testeve. Sot ishin mbi 3150 paraforsisht dhe një numër i vogël në raport me to, apo jo? Pra mund të themi se me rritjen e temperaturave bie forca e virusit pak a shumë pa të njëjtën gjë edhe në verën e vitit 2020, pra vitit kaluar, zonja Fico. E Keni para nevojë ende për përgjigje shkencore ju dhe kolegët tuaj, pra nuk mund ta thoni me plot gojën këtë. Çfarë duhet dim për këtë pjesë? Jo, unë them që përsa i përket sjelljes së koronavirusave si familje, ne jemi shumë të qartë. Sepse para janë viruse respirator të cilët, le të themi, zhvillohen ose kanë përhapje më të gjerë gjatë stinës së vjeshtëdimrit. Këtë ne e dimë. Bile ka dhe një element tjetër, nëse ne do hedhim syt nga Amerika Latine tashti, do të kuptojmë që aty kemi numra të rritur, sepse ato po kalojnë, po hynë në Po, sezonin e dimrit. hemisfera jugut po shkon drejt dimrit. Po, Po. po shkon drejt emision e para. E dyta e punës, unë do të thosha që përsa i përket
çështjet së koronavirusave, ne kuptojmë sjelljen e tyre më mirë dhe jemi më të qartë për faktin që pëson mutacione dhe këto mutacione kanë një vlerë të caktuar në raport me transmetueshmëri, nga njëherë edhe me agresivitetin. Por ne nuk jemi gati që të hedhim fishek zjarët e Wuhanit, sepse si që tham, bota e para nuk është shliruar. E dyta, ne kemi përfshirjen e Indisë, Azis Juglindore, Amerikës Latine, të cilat kanë një numër të madh njerëzish të prekur nga koronavirusi. Ka shumë kërkesë për vaksin, po prodhimi vaksinës nuk është akoma aty ku duhet të jetë. Pra nuk ka garancira të caktuara, jo vetëm lokalisht, por edhe më gjërë për të thënë që ne shpëtuam nga kjo gjë. Nuk kemi frikë nga koronavirusi. Sa kohë do të na marrë zonja Fico në gjykimin tuaj që të jemi në pikën dhe ta konsiderojmë koronavirusin njësoj si gripin stinor? Pra që industria farmaceutike me vaksinat të na vijë sipas kërkesës nga mbrapa, ne të kemi fituar një farë imuniteti natyral si qenë njerëzore, po flasim apo jo? Pra, po flitet në raportime në bazë shkencore, në media prestigjioze ndërkombëtare që mund të kemi dhe vaksinën e gripit të përzierë me atë të Covidit, pra po shkojmë drejt këtij realiteti dhe sa kohë do të na duhet nëse do të ndodhë kështu vërtet? E parë njëherë jemi në pandemi, kështu që ky është realiteti. Të qëndrojmë këtu, ky është realiteti. Së dyti, të mos harojmë diçka, duke qenë se nuk vendet nuk janë në të njëjtin pozicion për nga le të themi vaksinimi dhe kontrolli i pandemisë, kjo lloj le të themi pabarazie do të doj të paktën edhe një dy vjet. Thuhet, unë kam lexuar gjëra të serioze të cilat nga pikpamja e modifikimit, le të themi, të një virusi, si që është ky i koronavirusit, mund të çojë deri në 10 vjet që ne të jemi në situatën e gripit stinor. Por t'ju them edhe diçka tjetër, që ky është një virus të jetë interesant, sepse pak më përpare përmenda diku që ne në linjën tonë të survejancës kemi testuar deri tani rreth 5000 raste edhe për grip stinor dhe nuk kemi izoluar, kemi izoluar zero. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në vjeshtën dhe dimrin që vjen, kjo impakton edhe prodhimin e vaksinës së gripit vetë, e cila në thelb ka përzgjedhjen e shtameve të cilat qarkulluan me shumicë për të kthyer, le të themi, në vaksinën e radhës. Kështu që ka kaq shumë pikë pyetje, por unë diçka e perceptoj si një hap të jetë rëndësishëm për ne. E para, ne kemi bërë vaksina dhe vijojmë të bëjmë vaksina dhe sot jemi tek një mbulesë vaksinale 21%, diçka më shumë. Të mos harojmë që kemi vaksinuar atë fashë e cila sëmuret, preket më shumë dhe është edhe një peshë më e madhe për shërbimin shëndetësor, i cili gjatë pandemisë ne të gjithë e vlerësuam faktin që shiko, kur ishte koronavirusi u morëm shumë herë më tepër me kancerin e gjirit, u morëm me heart attack e kështu me radhë. Ndërsa kjo do të na bëjë që ne të mos a kemi këtë lloj sforcimi të sistemit, sepse këta njerëz sot janë njerëz të vaksinuar. Dhe ne gjithë e dim që në një trup i cili ka problematika, fakti që ti nuk të merë dhe një infekcion të tipit të koronavirus me gjithë pikpyetjet e veta, mund të krijoj, jo vetëm të çojë në vdekje, por mbi të gjitha të krijoj atë që quhet long covid. Kështu që nëse ne vazhdojmë të vaksinohemi, i ndjekim masat, jo me racionalitetin e zemrës, po me atë të mendjes. Ndërkohë, i përgjigjemi dhe respektojmë mënyrën se si po operojnë autoritetet shëndetësore për ta zbatuar fushatën e vaksinimit me shpejtësi, pra ju përgjigjemi të gjitha rregullave të vendosura dhe hecim kështu pandalim drejt vjeshtës. Unë besoj që ne nuk do kemi probleme të cilat do të na bëjnë ne realisht i kthehemi 2020-s. Shpresojmë që do të jetë kështu vërtet, po e marrim si një mesazh optimist.
këtë të fundit që Nuk sa po është thatë. optimist, është realist. Qar, Është qar, qar. realist, nuk është optimist. E Është kuptoj, realist. unë ju falenderoj dhe aq më mirë akoma në fund fundit, zonja Fico. Ju falenderoj që ishit për këto minuta në bisedë dhe për të përcjellë këto informacione për shikuesit tanë. Është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit për Mbrëmje ftesën. të qetë.